Cilat vazhdojnë të mos jepen nga organet kompetente janë palët për aditur në këtë proces. Ndërkohë që pati një rëzim të kërkesës për dëshmitar, po nga ana tjetër gjykata vlerësoi dhe i dha mundësinë palëve në proces të paraqiten me ekspertë të tyre të profesionalizuar për çështje të trashëgimisë kulturore. Kjo është një risi në këtë proces në gjykatën kushtetuese, i cili besojmë fort se do të risjellë edhe një herë drejtësinë kushtetuese në Shqipëri, në mbrojtje të vlerave të trashëgimisë kulturore kombëtare, të identitetit tonë kombëtar, që për fat keq u cënua, por që mundet të rikuperohet dhe ka kohë tani. Faleminderit.